emisioneve. Është emisioni i emisioneve. Se kam me ty. Meditativ. Kam me ty. Dhe sot e kemi me fix ata persona që hapin adresa falso vetëm për të sharë. Ne mund ta kemi domethënë me gjithë ju që po na dëgjoni. Po. Vështirë gjesh një person që nuk ka vështirë. Domethënë shumica e njerëzve kanë nga një profil falso ose të paktën më saktë shumica flas, po guxoj të përgjithsoj e njerëzve në përgjithësi. Nuk kanë një jetë. E kanë hapur të paktën ose kanë përdorur një adresë për të dhënë një mendim që ndoshta do të kishin frikë, siklet, turp. Po më shumë ti frikë ta bënin nga adresa personale. Po nëse kanë zero followers, zero postime, zero postime, zero true gjithashtu. Zero true gjithashtu dhe hyn në profilin tënd, vetëm për të fshar. Kam përshtypjen se kjo gjë bëhet nga njerëz që të njohin. Të ndodh shpesh ty? Më ka ndodhë 1-2-3 herë, po në përgjithësi kam të mirë. Edhe unë kam të zbutur. Të zbutur, më komplimentojnë, po ka kështu. Gjore. Po nuk është fenomen që ti e shikon masivisht dhe është aq i përhapur sa njerëzit kanë filluar dhe nuk i fshin më sepse është e pamundur ti mbashën në kontroll. Rasti më i fundit ishte o zot ku kishe edhe ti fat me këtë burr. Ai është një çtahash mish kurse ti je, nuk e di domethënë. Çfarë domethënë çtahash mish? Domethënë im shoj që është çtahash mish. Po e dha që donte mish kjo tipja. Edhe raste të tjera pastaj kanë qenë kështu të padëmshme, po kjo ishte e fundit që më frymëzoi pak. Dhe ishte pak e dëmshme. E bëri dëmin. Jo, i dha dhe përgjigje, i thash. Domethënë, ja që kisha pra zemra, fat në këtë jetë. Rriti me profile falso. Personazhet e famshëm përgjithsisht e kanë luftuar në Instagram, domethënë. E kanë luftuar këtë fenomen, po unë mendoj që vështirë se do i gjendet fundi kësaj historie. Do të ketë gjithmonë profile falso, do të ketë gjithmonë komente që të vijnë nga këto profile, do të ketë gjithmonë njerëz që do t'ia hedhin pa krip ndoshta karrierës tënde. Kurioze, ajo bukurohet në një çik, ajo jeta e ndyrë pasi bëj këto komente. Si qenë ke helm sot. Nuk të njoh më. Një njerëz që nuk është mirë bën këto komente. Njerëz që nuk është mirë vet. Okej. Jo, unë jam rregull dhe nuk më intereson. Nëse nuk më pëlqen diçka, thjesht e evitoj. Emisioni i emisioneve. Është emisioni i emisioneve. Se kam me ty.